like a bomb. Et là, studio Kraka. Let's go, bravo. C'est là. Ridoni, të shpesën, jek sa për motrat e veta. Për vëmën nga Austria dhe për nonën, se vijen, edhe për vëmën e mronin, se që të vëmën shumë e lo. Special për vlon Hatemin nga Austria, ashtu dhe për Fidanin, për djalin e vllaut, edhe për familjen e tij, se sot do të shumë rrohë. Pashtu të përsjetën e vajzës, edhe ekstra prenusën i nipi që ka dalë me kësy për shprejsen. Pashtu e temi Vidani, Emrani, Sevdia, jarënë si në tine djarë pivtarë. Pashtu të përsjetën e vajzës edhe me këtë familjen, që që drëgohë në më shumë, shumë e shumë e shumë e shumë. Io как ты видан, рун в ме волнет. Я подлю сосья, уж писал пакеты. Зависи. Люй мой спис, это ход машала. Подлю мульбом сабитан. Për një në princesha, një mëllë mëmë se vajdem, a për këllë i kërshi. Një për më i këtë për këtë nuse. Që fra, edhe njerë, Vidani, për asën mirëtar, ja për asën e tine djallit, edhe për papën e tem nga Austria. Për hetimin, special Erjani në vogël. I shodha kome imër, se se drogovën me shumë e i shodha këzim. Lume këno vitan, rënëve me vullet. Po të akli djalin, Erjani në vet. I pas baba, o për jakloj djel. I ka rrit vitani,
besan e gibet Nur ben e gibet Mi karrit vitani Nën moj shasli e Moj shasli Jo kakli vitan Po takli djali Nur ben me vullnete Po takli në shasiti Pak po ben hetem Ove ne va ustri Pas ka mejte Zot i dhasht pita E hajde bereqe Oj sholat e knosha Kule ti a vedere Falinder shumë i sholat zime ja kërë